Situatet qet po paraqitet gjatitës së sotme këtu në komunën e Leposaviçit. Kryetari i komunës Lyzim Hetemi po vazhdon çendet të qëndroj brenda objektit të komunës. E ka disa javë që kryetari Hetemi është duke i vazhduar punimet e tij nga objekti i komunës së Leposaviçit pa dalur fare jashtë komunës. Megjithatë gjatitës së sotme, me atë se çka po shohim, mund të raportojmë se nuk ka qytetar në numër të madh, janë 10 prej tyre, ndoshta 10 ose 20 persona që po qëndrojnë këtu para komunës së Leposaviçit, ndërkohë numër më të lartë të qytetarëve që po protestojnë kështu ardhen e kryetarëve të rinj shqiptar në komunat veriore nuk ka. Prapanisht janë ushtarët e kforit të cilët po vazhdojnë të ambikëqyrin situatën, me gjitha të nga e se qka mund të themi gjatë ditës e sotme, është se nuk pam në objektin e komunës të pak të njash saj, zyrtarë të policisë Kosovës. Edhe rrethoja të cilat e kanë forcuar sigurim jashtë objektit të komunës së Leposaviçit, tashmë janë hequr nga zyrtarët e kforit dhe po shihet situatë qetë, pra nuk pam zyrtarët e policisë së Kosovës jashtë objektit të komunës, po as edhe në rrethinën e komunës së Leposaviçit. Herën e kaluar që kemi qenë të premten, kanë qenë dy vetura të policisë së Kosovës që kanë qenë brenda objektit të komunës, megjithatë sot ato nuk janë. Pra, këto janë tendat që janë vendosur disa ditë më parë, në të cilat kanë qëndruar personat, protestuesit, sërb duke kundështuar kështu ardhe në krye të kryetareve, në këtë rast të kryetarit të Leposaviçit, zotri Lyzim Hetemi. Edhe çadra në të cilën po strehoheshim nga pikat e shiut në gazetarët u mbyll prej protestuesve serb. E kemi çadrën tash edhe pse jemi në shi.